Deri kur do të vazhdojmë të bëjmë vepra të mira? Për sa kohë që jemi gjallë, përderisa jemi në jetën e kësaj bote, do të vazhdojmë të kryejmë vepra të mira. Njeriu e ka detyrë që të adhurojë Allahun derisa të vijë vdekja. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Adhuroje Zotin tënd derisa të vijë vdekja. Kjo botë është vetë mbjellje. Çto mbjellim këtu do gjejmë në ahiret në botën tjetër. Allahu na solli që ta vëjë në provë. Koha e kësaj prove mbaron kur njeriu t'i vjen vdekja, kur vjen meleku i vdekjes dhe ja merr shpirtin. Përderisa njeriu është gjallë dhe e ka mendjen, ai ka përgjegjësi para Zotit. Se disa njerëz thotë, u mjafton të bëj mirë, mos bëj keq. Madje ca titullar fetar, ca sekte fetare këtë e kanë domethënë e kanë përmendur dhe si teori fetare. Feja e tyre është kaq gjallë. Bëj mirë, mos bëj keq. Realisht kjo është pjesë e fesë sonë. Të bëj mirë, mos bëjmë keq. Të bëj mirë njerëzit, mos u bëjmë keq. Kjo është pjesë e fesë. Ky duhet të jetë morali i muslimanit. Mirë, po duhet ta dim parasysh, duhet ta kemi parasysh që kemi përgjegjësi para Zotit. Ne ka caktuar detyrë Zotit të adhurojmë. Kjo çështja kryesore që ne jemi urdhëruar është të adhurojmë Zotin, të bindemi Zotit, dhe kjo detyrë duhet të kryhet në vazhdimsi. Tek besimi përfshihet dhe morali i mirë dhe mirësjellja me njerëzit, tu bësh mirë njerëzit, mos u bësh keq. Kjo është pjesë e besimit, kjo është pjesë e fesë. Dhe kjo është një nga kërkesat e fesë. Padyshim që është një nga e drejta e krijesës, tu bëj mirë, mos u bëjmë keq. Është një çështje për cilën ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ne përfshijmë këto mësimet e fesë. Madje ne besojmë se njerëzit që janë rregull me Zotin do të jenë dhe rregull me robët e Allahut, do sillen mirë me ta. Dhe në qoftë se njerëzit janë larg Zotit, nëse nuk përmbushin qëllimi për cilin ka kriju Zoti që të adhurojnë atë, të falen atij, atëherë s'do jenë në rregull dhe me krijesat e Zotit. Për këtë arsye ne vrejmë një shoqëri në të cilën njerëzit janë më të bindur ndaj Zotit, sillen edhe më mirë me njëri tjetrin. Nuk bëjnë vese të urta, nuk shkelin të drejtat, nuk bëjnë padrejtësi, nuk bëjnë keq. Prandaj ajo rrymë fetare që thotë feja është vetëm bësh mirë, mos bësh keq, mos adhuro Zotin, s'ke nevojë të njohësh Zot, as të adhurosh Zotin, as të bindesh Zotit, kjo shkatron dhe marrëdhëniet njerëzore. Është mashtrim. Këta njerëz që kanë këtë teori nuk mund të sillen mirë me njëri tjetrin. Them përgjithsisht, në raste të ralla mund të ketë njerëz që sillen mirë me njëri tjetrin për një arsye apo për një formim të caktuar. Por domethënë shumica e njerëzve që kanë një formim të tillë nuk sillen mirë me njëri tjetrin, do bëjnë vese të urta, do bëjnë punë turpshme, do trajtojnë njëri tjetrin, do gënjejnë, do bëjnë hile, do mashtrojnë, do shkelin drejtë. Pse? Sepse ata nuk besojnë që do dalin para Zotit. Ata nuk i kryejnë çështjet duke u mbështetur tek feja e Allahut dhe Resulit. Ata nuk presin shpërblimin e Allahut dhe Resulit në ahiret. Pra një sër problemi është këtu. Kështu që edhe mirësjellja me njerëzit dhe mirëbërja ndaj njerëzve duhet që domethënë mbështetet tek çështjet e fesë, ke parimet fetare që ne jemi rob Zotit, ne jemi krijesa të Zotit, ne na ka urdhëruar Allahu të sillemi mirë me njëri tjetrin, ne na ka dhënë mëshirën e Allahut i lartësuar që tregojmë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Kështu që ne duhet vazhdojmë të adhurojmë Allahun subhanahu wa taala sa të jemi gjallë, siç ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an: "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Adhuroje Zotin tënd derisa të vijë vdekja.